Punimet për portin e ri të Durrësit nuk do të pengojnë hyrjedaljet dhe aktivitetin e portit aktual tregtar, kështu deklaroi të hënën kryeministri Edi Rama gjatë prezantimit të projektit që parashikon zhvendosjen e portit tregtar në zonën e Port Romanos. Po të kishte nisur kjo punë 30 vjet më parë apo 20 vjet më parë, sot do të ishim duke i marr frutet. Por kjo punë nis sot pikërisht sepse janë pjekur kushtet bën fund që të kemi një port tregtar të denjë për shekullin e 21, jo si ai që kemi trashëguar nga shekujt e shkuar, një skenografi e Kinostudios Shqipëria e Re, një platformë braktisur e një filmi të realizmit socialist që nuk ka asnjë lidhje me shekullin e 21 dhe ku nuk ka asnjë mundësi për zgjerim hapësirash dhe kapacitetesh, përveç se është një burim ndotje mjedisore, akustike, vizuale e papranueshme. Gjatë konferencës për shtyp, Rama tha se 46% të këtij projektit do të financohet nga qeveria, ndërsa pjesa tjetër do të jetë një investim në partneritet me sipërmarrës privat. Në fjalën e tij, kryeministri theksoi se të gjitha kontratat ekzistuese me kompanitë që operojnë apo japin shërbime në portin aktual të Durrësit do të vijojnë të respektohen në garanci të plot, por që thjesht do të kenë një periudhë tranzitore në kalimin në portin tjetër në momentin kur gjërat do të jenë drejt përfundimit. Sipas studimit të fizibilitetit, zhvendosja e portit tregtar me qëllim dhënien më pas të hapësirave, projekti tjetër prej 2 miliardë eurosh, të quajtur Marina e Durrësit, do të zbatohet në dy faza, ku vetëm faza e parë kërkon rreth 400 milionë euro. Ne jo vetëm nuk u nisëm pas Berihajit që të mbyllim portin tregtar për të bërë një port turistik, por fakti që kishim përgatitjen e plot dhe garancinë e plot se do të kishim gati portin e ri tregtar, na bëri që të jemi shumë konfident edhe me projektin e transformimit të tij në një port, ekzistues në një port turistik. Dhe po të shikojmë fazën e parë të portit të ri turistik që nis faktikisht në pak javë, ajo fazë zhvillohet në një hapësirë që nuk prek asnjë aktivitet tregtar të portit aktualisht. Dhe të dyja projektet janë të fazuara në një mënyrë të tillë që të harmonizohet zhvillimi i portit turistik me zhvillimin e portit tregtar.